Ish-presidenti i Rusisë ka kërkuar që presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky të vritet, pas pretendimit se Ukraina ka tentuar një atentat ndaj Putinit në një sulm me dron. Imazhet tregonin një objekt fluturues që shpërthente në flak gjatë natës mbi Kremlin në qendër të Moskës, atje ku presidenti ka zyrën dhe rezidencën e tij të mërkurën. Sipas dhënësit të Kremlinit, vetë Putini nuk ndodhej atje në atë moment. Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky mohoi që vendi i tij të kishte sulmuar Rusinë apo Putinin. Ne nuk sulmojmë as Putinin dhe as Moskën. Ne luftojmë për territoret tona, ne po mbrojmë fshatrat dhe qytetet tona, tha ai. Por aleatët e Putinit reaguan ndaj sulmit me thirrje alarmante për hakmarrje. Ish-presidenti rus Dmitri Medvedev, tani një zyrtar i lartë sigurie i Putinit, kërkoi eliminimin e Zelenskit. Në një deklaratë drithëruese ai tha: "Pas sulmit të sotëm, terrorist nuk ka opsione të mbetura për eliminimin fizik të Zelenskit dhe rrethit të tij. Nuk ka nevojë madje sipas Medvedev as për të firmosur një dokument dorëzimi pa kushte." Kremlini e konsideroi sulmin e supozuar një akt të planifikuar terrorist dhe tha se rezervon të drejtën për t'u hakmarr. Kreu i parlamentit rus Vyacheslav Volodin, një aleat i ngushtë i Putinit, në anën tjetër, kërkoi një sulm bërthamor mbi Ukrainën. "Një sulm mbi presidentin është një sulm mbi Rusinë, nuk mund të ketë negociata. Ne do të kërkojmë përdorimin e armëve që janë në gjendje të ndalojnë dhe shkatërrojnë regjimin terrorist të Kievit", tha ai. Doktrina bërthamore ruse nënvizon qartësisht se forcat e vendit mund të përdorin armët bërthamore kur ekzistenca e Rusisë është në rrezik. Autoritetet ruse kanë nisur një hetim për terrorizëm dhe thonë se dy mjetet fluturuese të telekomanduara kishin në shënjesër kompleksin presidencial. Imazhet e publikuara tregonin momentin kur një dron shpërthente mbi një prej pallateve të kompleksit, me flak dhe tym që dilte nga kupola e shekullit të 18 në orën 2:27 minuta të mëngjesit sipas orës lokale në Moskë. Një shpërthim i dytë u pa mbi çati në orën 2:43 minuta. Kremlini tha se dy dronët që ishin përdorur në sulm u azgjësuan nga mbrojtja ruse.